Mos e ta. A po don. Uno. Una lumborde, respektoj. Ai na shuk. Ku do sin? Shuk. Una respektoj. Una nuk du me viktimizmu. Se nuk është. Ka dhim të në, po. Unë s'ku në faj. Që ka orë që kjo, surpriza. E jetës ta. Ishte qërpi? Oh, dëshirë. Dëshira jam. Së më tërguve dëshirë. Gjyshe të. Më tërguve dëshirë në të shmë. Ota më një dëshira. Dëshira në tamë. Po. Ajte më nga tamë, zërë vesh. Kur dollë, jashtë të zërë shpijë. Kur dollë, jashtë të zërë shpijë. Nagin a më të akurë në të ishte. Aja ishte dëshirë? Mhm. Mësë vërrejk. A shë dhe doli, veç? Doli. Qëka doli? Doli të shia. Tu u vendos gishti jatë. Gishti që zgjile të. Po da, doli. Po da? Ajo, dalë. Okej. Okej. Plejt është, kishë energji për nesë. Duhet energji. Së mësë këtë. Never. Së shok kërkonin nga të mija. Së më qërë. Së më më jepë si klatë. Hahahaha.